Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Alilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të ndarë dhe për të komentuar në fakt ngjarjet më të fundit tashmë në jetën e artistëve shqiptarë. Përse na ndan? Dua të ndaloj tek Mateo Bori dhe Brikena Selmani. Top Arena tashmë çdo natë shkaku i lojrave, domethënë shkaku i futbollit. Ka lojra të ndryshme, ka ekipe të ndryshme që luajnë pothuajse çdo natë dhe Mateo Bori dhe Brikena Selmani janë çdo natë në Top Arena. Top Arena është një përbërje, nuk flitet vetëm për futboll, po aty ka edhe intervistë, ka edhe të ftuar, ka emocione, ka dinamika, ka deklarata, domethënë është gjithçka për gjithçka. Dhe pikërisht nata e mbrëmshme ishte një natë fantastike ku Mateo Bori, unë në fakt nuk e dija që Mateo ka kaq talent këndimi, kishte një vokal goxha të trashë, domethënë një zë gërvishtës, një zë që të mahnit, të bën për vete. Mateo na ka, mua personalisht, më ka befasuar me këndimin e tij. Ishte intonuar, tani nëse muzicientët do të jepnin vlerësimin e tij, mua m'u dëgjua shumë intonuar, domethënë nuk kishte distonime apo stonime, qëndronte në vijë melodike, që për një muzikant kjo është pika kryesore, intonacioni dhe ritmi. Dhe Mateo dhe intonacionin dhe ritmin e kishte, dhe unë jo më kot kam thënë gjithmonë që Mateo është artist dimensional. Dhe mendoj që ngjyrën vokalistike Mateo e ka, po nuk e ka ushtruar që i vogël, se po ta ushtronte, sot do të ishte një nga artistët ndoshta më të dashur shqiptar, që do të kishte super super klipe, këngë të bukura. Gjithsesi, më pëlqen energjia e Mateos që tregon në Top Arena dhe pikërisht ashtu edhe siç tha Ed Manushi në fillim, që na duhet një energji, kjo energji erdhi nga Mateo Bori. Domethënë Mateo Bori ishte energjia e këtij edicioni dhe vazhdon të jetë energjia e këtij edicioni. Por kjo këngë, siç duket, nuk e bëri të ndjehet mirë Brikena Selmanin. Përse na ndan? Tani, Mateo me Brikenën janë ndarë vetë, apo i kanë ndarë të tjerët? Sepse pikërisht ndarja ndodhi menjëherë pasi që Brikena erdhi nga Italia. Unë mendoj që kacafytjet e çiftit, sepse duket që ka një krisje mes tyre, domethënë nuk ka asnjë lloj buzëqeshje, të paktën nga ana e Brikenës. Brikena është njëjtë si në ditën e parë kur ka hyrë në Big Brother me Mateon, ka të njëjtin qëndrim. Nëse mbani mend kur hyri Mateo, Brikena ishte shumë e prerë, nuk e dua këtu brenda në shtëpi, po më acaron, nuk dua ta shoh, ma keni bërë me kastile. Dhe domethënë unë e pash një ripërsëritje tashmë në Big Brother këtë gjën kundërdrejt, domethënë në Top Arena, më fal, këtë gjën me Mateon. Gjithsesi, Mateo e shikoj që ka shumë emocione brenda. Brikena gjatë gjithë kohës e shikonte Mateon. Unë nuk mund të them që është një problem familjar, se po të ishte një problem familjar ky, domethënë Brikena nuk do të ishte pjesë e Top Arenës. Mendoj që është problemi vetë çiftit, një xhelozi e madhe ekzistonte tek të dy. Mateo ishte shumë i vënë pas Brikenës dhe zakonisht këto dashuri të cilat janë të vëna pas njëri tjetrit jo gjithmonë përfundojnë me lumturi, jo gjithmonë përfundojnë me atë që në fakt ne duam ta shohim tek artistët tanë. Gjithsesi, Mateo dukeshte shumë energjik, mua në fakt më ka pëlqyer mënyra se si ja këndoi këngën, por nuk mund të themi që edhe Brikenës nuk i dhimbte, ë? Edhe Brikenës i dhëmbi pak kënga, e jetoi pak këngën, e shijoi pak këngën dhe e kuptova që këtu ka një mes. Domethënë këtu ka një diçka që ne të gjithë duhet të gjurmojmë, të hulumtojmë më shumë se çfarë ka ndodhur rreth këtij çifti, por televizioni Top Channel, Top Arena, diti ta përdorën si histori dhe po e përdorin për klikime. Domethënë, historinë e tyre, unë them troç, po e përdorin për klikime. Por Brikena është shumë e ftohtë. Mateo vazhdon përsëri të jetë ai Mateo. Unë mendoj që Mateo tenton, është përsëri në tentativë. Mateo e ndjen Brikenën brenda. Sado që Brikena të qëndrojë e ashpër, sado që Brikena të qëndrojë e egër, sado që Brikena të qëndrojë negative kundërdrejt Mateos, Mateo e ndjen dhe gjatë gjithë kohës, domethënë, dëshiron t'i thotë një diçka, dëshiron t'i tregon një diçka, dëshiron t'i jep një lajm, por shoh te Brikena një lloj stopimi të madh, domethënë që Brikena e ka bërë dhe nuk toleron në asnjë mënyrë që Mateo të merr një hap tjetër më të rëndësishëm apo për ta qetësuar këtë ngjarjen, në fakt, që është bërë shumë mediatike. Kënga që Mateo këndoi mbrëm për Senandan ishte një këngë që Mateo këndoi me gjithë shpirt. Unë mendoj që dhimbja e dashurisë dhe pikërisht një dashurie të humbur në këtë rast, domethënë, sepse ne mund të dyshojmë që është për klikime, domethënë, e gjitha, por ka një gjë aty që nuk shkon. Domethënë, ka një pikë hidhërimi, nëse ju e shikoni. Mateo mbrëm këngën e ka kënduar me gjithë shpirt. Zakonisht kur një njeri vuan për dikë, ne i kemi mësuar më, domethënë, jemi mësuar duke i parë këto historitë e dashurive etj etj. Kur një njeri vuan për dikë, gjithmonë e kemi këtë ndjesinë, këtë forcën e madhe të gjës të tipi që, domethënë, ne duam t'ja themi gjën, ne duam t'ja përçojmë emocionin, ne duam t'i çojmë një mesazh dhe atë e bëjmë nëpërmjet një rruge që është më e lehta, por më e ndjera, është më emocionalja. Nëpërmjet rrugës së përçimit të emocionit në këngë, domethënë, nëpërmjet fjalëve të një tekstit, ne duam t'ja dedikojmë dikujt dhe coveri i fotos së Mateos që kishte kënduar në Top Arena dhe Brikenës, vënë sipër, domethënë, vetë këto të dy e tolerojnë produksionin që ta përdor historinë e tyre për klikime, se po të mos dëshirojnë këto të dy, domethënë, e mbyllin si gjë, "Të lutem shumë, ju lutem mos e përdorni, kjo është historia ime", por shoh që ka këtu, domethënë, një tendencë për të kuptuar një diçka më shumë rreth ndjesive të tyre. Unë shoh një Brikena që është pak më e hekurt në marrëdhënie, por shoh një Mateo i cili është pak më i butë, është pak më pozitiv, më gentil në këtë ndjesinë dhe dëshiron gjithmonë, domethënë, të transmeton një mesazh, t'i jep një mesazh dhe t'i çon një mesazh të qartë Brikenës se çfarë ai në të vërtetë ndjen për të dhe çfarë ai dëshiron të shikon në shpirtin e saj. Domethënë, ka shumë dritë në këtë mes, ka shumë paqe. Unë uroj me zemër që marrëdhënia e çiftit të jetë gjithmonë e bukur, të jetë gjithmonë e bekuar. Shpresoj që duhet të kthehen prapë, sepse unë e ndjej që ato të dy e duan njëri tjetrin, e ndjej që ato të dy kanë emocione për njëri tjetrin dhe mendoj që këto emocione duhet duar trokitur, këto emocione duhet vlerësuar dhe shpresoj me shpirt që Brikena të jetë pak më e butë dhe ta jetoj momentin më bukur me Mateo Borin. Kjo është analiza ime rreth kësaj ngjarje, e cila në fakt tashmë po merr një kuptim shumë të madh. Unë mendoj që Mateo, përpos që e qau këngën, edhe e jetoi këngën pafund me Brikenën. Përshëndetje, përshëndetje të dashur miq, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish me mua, Tirona Lilin, këtu në kanalin Monitor TV, për të komentuar dhe për të analizuar dhe për të ndarë në fakt një ngjarje që ka marrë viralitetin shumë të madh në rrjetet sociale. Janë disa anti-fansa, unë do të them, të Mozës, të cilët bëjnë një lloj proteste, sikur Moza e ka tradhtuar Bujakën, sikur Moza e ka gjuajtur në tokë Bujakën, sikur Moza e ka gënjyer Bujakën, me një bisedë që ka bërë në dhomën e gjumit, duke e quajtur Ilir Shaqirin grande. Domethënë, Mimoza e ka quajtur grande Ilir Shaqirin dhe gjasme Ilir Shaqiri do t'i ndihmoka për vajzën e saj. Tani, çdo nën në thelb, çdo nën, domethënë, do t'ikim nga kjo petka e lojtares, do t'ikim nga kjo petka e përditshmërisë, por të qëndrojmë tek petku i nënës, te petku i gruas së hekurt. Çdo nën, kur merr një mesazh të bukur për vajzën e saj, për fëmijën e saj, unë mendoj që është nëna më e lumtur në botë, unë mendoj që është nëna më krenare në botë, dhe unë mendoj që kjo nën ka atë shpirtin e saj për ta gëzuar, për ta jetuar, për ta duartrokitur momentin. Dhe në qoftë se Iliri i ka shprehur një dorë ndihme Mimozës për vajzën në aspektin artistik, sepse vajza Mimozës ne e dim shumë bukur që është kitariste, Mua nuk më duket tradhëti kundërdrejt një miku të saj, kundërdrejt një lojtari tjetër, sepse ajo ka quajtur grande. Moza është afruar shumë me Ilirin këto ditë. Unë e kam thënë që Moza dhe Iliri do të lëshojnë shpatat në këto ditë tashmë. U ka mbetur vetëm një ditë brenda në fermë dhe tashmë për një ditë unë mendoj që nuk ka nevojë më për të dhënë spektakël, ato spektaklin e kanë dhënë të tyre, spektaklin e kanë bërë dhe do të ishte e tmerrshme, do të ishte e palogjikueshme në qoftë se një artiste do të kishte grindje në ditën e fundit me një banor brenda, edhe pse domethënë ajo e dije që është fituese, ë? E dije shumë bukur. Gjithsesi, kjo qëndrimi i Mozës kundërdrejt Ilirit për një lloj falenderimi, mua nuk më duket tradhti ndaj Bujakës, por mund të jetë edhe një moment tendencioz që Moza mundohet për të lënë gjurmë në aspektin e premtimit të Ilirit, që nesër në qoftë se Iliri nuk e mban si premtim, sepse premtimi është shumë i rëndë. Në momentin që ti duhet ta japësh një premtim, ti duhet ta realizosh atë premtimin, ti duhet ta mbash atë premtimin. Jo të japësh premtim edhe nesër ta gjuash në tokë premtimin të cilin e ke dhënë ti, sepse ne jemi mësuar, ne jemi shoqëri që pothuajse çdo ditë marrim premtime. Ne jemi shoqëri që pothuajse çdo ditë na gënjen dikush, na gjuan në tokë dikush dhe kjo nuk është e bukur. Ne duhet të jemi fuqi, ne duhet të jemi dorëplot për të arritur të gëzojmë premtimet tona dhe unë mendoj që Mimoza thjesht e luajti këtë strategjinë që nesër Iliri të mos i thotë që unë nuk ta kam thënë, por Mimoza ta nxjerrën edhe gënjeshtar. Po kjo nuk do të thotë që Mimoza ka shkatërruar marrëdhënien me Bujakën, ato janë brenda një shtëpie, ato do të rrinë, do të bëjnë shaka, do të emocionohen, do të qajnë me njëri-tjetrin, sepse janë brenda një shtëpie dhe nuk munden domethënë ta neglizhojnë qëndrimin e tyre në atë mënyrën se si mendon disa fansa duke e quajtur Mozën tradhtare. Unë e quaj Mozën shumë stratege dhe e quaj Mozën shumë mike.